Mirë mbrëma dhe përshëndetje. Unë jam Mesut Shabani në podcastin Mesut Shabani. Miqtë mi, data sot është 13, muaj është i 8, viti 2026, vit që po e shkelim edhe të fort. Më fort se sa dielli. Nuk kthehet më ky vit, as kjo datë, as ky muaj. Jemi diku pak para mesnate në Tetov. Dhe Tetova nuk do ishte Tetov nëse të gjitha gjërat që zhvillohen këtu nuk komentohen. Në fillim do merremi me atë që pak më përpara filloi të qarkulloj. Vërtet, sa është numri i policëve të cilët janë të punësuar këtyre ditëve në Republikën e Maqedonisë? Nëse janë 549 policë të pranuar, prej tyre BDI thotë janë 40 shqiptarë. Del se shqiptarë në këtë konkurs janë 7.3%. Dhe kur kthehet në numra nuk është 18, po është 93 me 7%. Sipas regjistrimit të vitit 2021 apo të censusit, shqiptarët përbënin rreth 24.3% të popullsisë rezidente të Republikës së Maqedonisë. Pra, kërkund, ko e vlenit dhe vëmërë dhe vëmënes. Pra, unë jam munduar që të bëj një analizë statistike, keni të telegram.com. Pra, shqiptarët përbëjnë rreth 7.3% të pranuarve. Gjithsej 549, shqiptarë 40, të tjerë mbeten 509. Përqindja del 7.3%. Thash edhe një herë për përsëris. Shqiptarë në Maqedoni sipas censusit të vitit 2021, 446.245, nga 1.836.713, pra rezident sipas entit shtetëror statistikor, zyrtar. Pra, atëherë, si raport del se për 549 të pranuar gjithsej, 40 ishin shqiptar, raporti është 93.7. Nëse e rëmoksim në numra del në 93 policë, 7 shqiptar. Maqedonia ta pus shasyrin, vlen dhe vëmëron. Pra, 93 policë të tjerë, 7 janë shqiptar. Edhe në kohën e komunizmit, në kohën më të keqe të Kiro Gligorovit dhe të Branko Crvenkovskit nuk ka qenë kështu. Nuk ka qenë kështu. Kështu kej për më vazhdojmë më tej. Pra, dhe. Kohëve të fundit ka mjaft përplasje mes VMRO-s dhe LSDM-s. Lidhur me ujin e pirjes, si në Gostivar dhe qytete të tjera. Në Gostivar ende nuk ka definitivisht, sepse thuhet se uji është i pastër, por ende nuk është për pirje. Pati përplasje ndërmjet VMRO dhe DPMNES. VMRO-ja thotë në kohën e Filipçës, kur ka qenë kryeministër, uji ka qenë me vite i ndotur në Gostivar. Sepse u dash që të helmohen një shumicë shqiptare, pastaj të delshin raportet, apo edhe tash. Dhe vërejtet se si, për ta hudhur topin krejt diku tjetër, VMRO-ja tha, kryetari i komunës Valbon Limanit ja dërheqe. Mickovski doli. Ndërsa sot kur është përvjetori i marrëveshjes së Ohrit, Mickovski nuk është në Maqedoni. Nuk është në Maqedoni. Dhe e kanë nxjerr Nikolovskin, hijen e tij. Dhe çfarë nuk kemi dëgjuar. Mos flasim më për Vlenin. Aliameti në një anë, këta në një anë, Kret në një anë. Që nuk u bë për 4 vite sa ishte afati i marrëveshjes së Ohrit, të cilën e shkruan Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, por edhe Maqedonia, është faji i BDI-s, Aliametit. Po s'është ishte Aliametit, i cili në zgjuarsinë e tij në Thojza mundohej që të luajë rolin e Xhaiçit, në shotje shkëput këtu ndërmjet sotje dhe në fund tash duhet përgjigjet për Artan Grubin. Ministria e Punëve të Brendshme ka informuar sot se sektori i krimit kibernetik dhe forenzik digital në lidhje me përhapjen e informacionit të rreme në rrjetet sociale për ndotje e supozuar të ujit të prishur në Shkup, deri më tani ka thirrur 13 persona për një bisedë informative. Pra, kujdes ju që shkruani në rrjetet sociale. Uji atje nuk është i prishur, uji këtu nuk është i prishur. Pa marrë parasysh se ndani anën politike. Apo e keni ashtu që tregoni se ja dini diçka. Nuk është e vërtet. Shumë çka pastaj ndryshon. Mase mund të jetë e vërtet, mirë po, pushtetit për të mbrojtur punën e vet e bën të dishosh edhe ti në vetvete.
Pra, kujdes kur t'jep një deklarata. Çfarë duhet se uji është i ndotër apo i helmuar në shkup kur ka kush merret me atë, marrin rroga njerëz. Ju merreni me kritika ndaj Mickovskit, si bëdia që s'merret me Mickovskin as pak. Nuk merret as pak me Mickovskin. Okej. Dhe, unë jam duke u çuditur këtyre ditëve, Maqedonia doli e 30-ta në botë lidhur me atë se si është faza e mbrojtjes të internetit. Shqipëria e para në botë për mbrojtje e internetit, kibernetikës. Dhe hesht Mickovski, hesht Vlen, hesht Nikolovski, hesht edhe Bekim Sali. Ky Bekim Sali vërtet është një vit bardhë i vjen. Jo ta krevi në bardhë, ti vet një vit e bardhë. Një vit e bardhë. Se pastaj vjen e bardhë të ngjirosësh me çdo gjë. Çfarë nuk ka. Njeriu ditë të pastra nuk i ka me atë çka flet. Vedia e kontrollon dikush edhe në shtëpitë e vet, dalëve lexo pak. Zgjerimi i Bashkimit Evropian po hyn në një fazë vendimtare, me Shqipërinë dhe Malin e Zi që po i afrohen me shpejtësi anëtarësimit, ndërsa Ukraina dhe Moldavia po përparojnë në procesin e integrimit, kështu shkruan media e njohur europiane Euronews, sipas së cilës situata nuk ka qenë kaq premtuese prej vitesh. Në artikullin për zgjerimin e Unionit, Euronews shkruan se zyrtarët europian argumentojnë se gjatë 6 muajve të fundit janë mbyllur më shumë kapituj negociues se sa në dekadën e kaluar. Për herë të parë që nga Brexit, Bashkimi Evropian ka një mundësi reale për të rifilluar zgjerimin, ndërsa vende si Mali e Zi dhe Shqipëria po i afrohen vijës së finishit dhe shtetet e tjera kandidate e shohin anëtarësimin si një garanci për stabilitet dhe siguri. Ambicet e Brukselit pritet të përballen me një sër sfidash politike dhe strategjike. Shkruhet në artikull, Brukseli po e përdor gjithnjë më shumë perspektivën e anëtarësimit si instrument të politikës së jashtme, me synimin për të konsoliduar ndikimin në fqinjësinë e tij, për të forcuar garancitë e sigurisë dhe për të ankoruar stabilitetin në një klim të paqëndrueshme gjeopolitike. Megjithatë, sa më konkrete bëhet perspektiva e një bashkimi evropian të zgjeruar, aq më shumë shtohen pyetjet mbi mënyrën se si do të funksionojë Unioni me një numër më të madh shtetesh anëtare. Zgjerimi i ardhshëm i BE-s nuk do të jetë thjesht një test për vendet kandidate, thuhet në përshkrim, duke shtuar mëtej se ai do të jetë një test po aq i rëndësishëm për vetë Bashkimin Evropian, nëse do të jetë në gjendje të zgjerohet, pa humbur kohezionin, të reformohet pa u paralizuar nga interesat kombëtare dhe të shndrojë zgjerimin në një instrument të fuqisë së tij gjeopolitike. Po pra, ndërsa Maqedonia e mbahu muti shpresa, edhe unë jam për atë që Maqedonia të jetë në BE, se plani francez, plani anglez, por vetëm një gjë, ata e din, por nuk duan ta përmendin. Ata e din, por nuk duan ta përmendin. Ata e din se 27 shtetet të gjitha duhet japin pëlqimin. Ta zonë, Franca për inat, Anglisë nuk e bën. Norvegjia për inat, edhe Anglisë edhe Francës nuk e bën. E kështu me radhë. Pra, janë ëndra me sy hapur të qeverisë Republikës së Maqedonisë, duke pritur se do i bin dashit. Jo, 27 shtetet do të japin pëlqimin. Për atë, rruga në për cilën kalojnë Mali i Zi dhe Shqipëria me përmbushjen të gjitha kritereve është rrugë e vetme dhe dëgjohet shumë pranë. Atëherë çfarë do thotë Bekim Sali? Ne jemi shumë përpara Shqipërisë. Dini ju gjë? Jo. As unë që gjithë ditë merrem me lajmin nuk di gjë. E po kjo është. Dhe sot e tham edhe një herë, ishte 25 dhjetori i nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit. Dhe u ndan. Do çka fitoi, do çka humbi Maqedonia me marrëveshjen e Ohrit e kështu. Në vitin 2001. Bëdi në udhëheqjen e Ali Ahmetit mbajti një diskutim paneli dhe video spot ku thoshte të arritur të shqiptarëve, të cilët qeveria aktuale po i shkatron dhe po i zhduk me ndihmën e shqiptarëve të Vlenit, ndërsa partneri i koalicionit VMRO prap me një realizim të vet festiv të Ura e Gurit, me atë se shqiptarët kanë arritur atë që nuk e kanë bërë deri tash për 20 vite në kohën e BDI-s, po e bëjnë për 2 vite në qeverinë e tyre. Kryeministri Kristian Mickovski, rastësisht apo me qëllim, nuk është në këtë jubilej, sepse është në një ekskursion në Bruksel, me siguria t'ja me Arben Fetaj.
dhe po ashtu ishte i larguar nga Maqedonia dhe lideri i LSDM-s Zenko Filipshi, por nuk haruan që të ditë të urojnë nëpërmes Facebookut. Disa probleme është nëpërmes Facebookut. Çdo njeri uron të gjithë nëpërmes Facebookut. Do ndalim pak më vonë në Tetov, rini me mua. Dhe tash do ndalim në atë që fali kryetarja e shtetit Siljanovska. Jeni të rritë nuk e mbani me. Në kohën kur Kryo Grigorov falte, kë nuk falte, VMRO e Lupçi Georgievski, pastaj edhe VMRO Nikola Groissi, kur Branko Zorikovski ishte kryetar shteti, e kritikonin se të gjitha faljet që ndodheshin, pa marrë parasysh festën për vitin e ri, për festa shtetërore, apo për festa fetare, mbase kishte edhe dora e njeriu tjetër, jo drejtoria e sankcioneve, por domethënë dorën thatë kërkush nuk e puthën, që mbeti atëherë e shënuar, por pa ndonjë masë dhe konkrete. Pra, të gjithë të rehabilituarit, edhe të rehabilituarit, të gjithë të liruarit për vitet të tëra, apo dikujt edhe falja komplete, është përcjellur për herë me reagime. Edhe këtyre ditëve është përcjellur me reagime deklaratat e kryetarës së shtetit Veljanovës, Siljanovska Davkovës, Gordanës, më falni pak për një lapsus oral, dhe por ajo që më ka dërguar që do të bëj që të qeshë është disa shkrime portale të Vlenit që thoshin mbase filtri i Jetosha Sivarit e bëri këtë, po ku ka qasje te kryetari e shtetit, ministri i drejtësisë. Ku ka qasje? Ku ka qasje? Okej, ama sepse njeriu deri tash asgjë s'ka punuar, asgjë nuk pa. Asgjë, pra Jetoshi Sivari për momentin ministri më i dobët i Vlenit. Më i dobti, më mirë mos kishte qenë. Okej, nuk është okej, por unë vazhdoj me te. Dhe kthehemi te Tetovës, rini me mua. Mbi 45% e buxhetit nga Këshilli Zgjedhor, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, shkon për partitë VMRO, LSDM dhe BDI. Mbi 45% e buxhetit. Pra, një rekord prej 2,5 milion eurosh nga fondet buxhetore të destinatura për financim të rregullt të partive politike. LSDM opozitare ka rënë 1 milion, ndërsa BDI me 470.000 euro mbajti vendin e tretë sipas shumës së fondeve të marra nga buxheti i shtetit në vitin 2026, shkruan Prizma në analizën e saj të fundit. Bollës. Analiza e dokumentit me pagesat e këtij viti në cilën birën e mori nga Ministria e Drejtësisë tregon se tre partitë e para së bashku thithën 45% e buxhetit total për financimin partive. Nëse kësaj shtojmë pagesat për të majtën dhe znamin, më shumë se gjithçka shumës totale këtë ditë shkoi për këto 5 parti. Dhe ju mendoni se po partitë politike të gjithë, përfshirë edhe BDI-n, edhe Vlenin, edhe PDSH-n, edhe LSD-n, janë edhe organizata si firma e saj. Kanë drejtorin, kanë njerëz të punësuar, u heqin librat e kështu me radhë. Dhe normal, dërgojnë në fund të vitit edhe regjistrimin. Okej. Ka pëlqyer, nuk e di pse kohëve të fundit, diçka e qellon, por pastaj humbet në qellim. Adnan Azizi, deputeti i Vlenit, ka kritikuar harsh bilancin e marrëveshjes së Sorit dhe trajtimin që sipas tij është bërë këtij dokumenti në planin politik për më shumë se dedikata. Pajtohem me këtë. Ai deklaroi se pasojë e Meron për luftën e vitit 2001 dhe marrëveshja e Ohrit nuk lidhet me faktin se shqiptarët nuk arritin barazinë e plotë. Sipas Adnan Azizit, një kaos që duhet të përmbysej në vitin 2004, me realizimin e të drejtave u shndruan në një zotim të përhershëm politik. Deputeti i Vlenit tha se marrëveshja e Ohrit ishte konceptuar si një proces që do të jepte fund konfliktit dhe të mundësonte zbatimin e reformave për një periudhë të caktuar. Në këtë kuadër, sipas tij, përfshihet demilitarizimin e ZHK-s, ndërsa përmbushjet e detyrime të marrëveshjes duhet të zhvillohen paralelisht. Azizi u shpreh se komandantët pasi morën pushtetin u dehen prej tij dhe humbën nga vendi arsye për cilin ishte zhvilluar lufta. Ai vlerësoi se në vend që marrëveshja e Ohrit të mbyllet si një kapitull ku të drejtat dhe barazia ishin realizuar, ajo kthye në kapital politik dhe përshtatshëm të përdorur sa duhet arsyetuar qëndrimin e pushtetit. Këtë gjendje e ndërlidhje me më shumë si dekada qeverisë të BDI-s, Azizi theksoi se sepse kanë kaluar mbi 20 vite nga nënshkrimi i marrëveshjes së Ohrit, çështjet e saj themelore vazhdojnë të paraqiten ende suksesinë të përtharme. Okej, komandant Adnan Azizi, hajde. E tash ti e ke situatën penal. Hajde. Në dalën 549 policë, vetëm 40 shqiptar. Hajde Adnan. Hajde. Jeni në pushtet, Dhe para një viti 2025 në pranuan 497 policë. Nuk e di sa ishin shqiptar. Por, nga ajo që duket dhe del se gjykatat në Tetov, këtyre ditë ma thot një gjykatës shqiptar, shumë një vendim interesant. Thot,
Dhe më mirë mos hapet konkursi, pse nuk ka shqiptar që kanë përfunduar nga Tetova ose nga Gostivari në Akademinë për prokurorë dhe gjykatës në Shkup kohëve të fundit. Gjithë janë në përvendet e tij. Tash, rreziku më i madh është do na vinë nga Vallandova, nga Shkupi, nga Gjevgjelia, nga Resnja, nga Ohri, nga Manastiri i Gjykatës në Tetovë. Dhe dini si është gjyqi, thotë gjykatës. Pazar. Pra, më mirë mos hapen konkurs. Pra, jeton shtasivari, ministri më hap më mirë konkurs. Ti the se do bësh reforma në atë që quhet Akademi e Gjykatës dhe Prokurorë. Hajde, çfarë pret? Pret edhe një vit, kalojnë ditët. 2 muaj e bëhet ministër dhe në goje nuk e ke çel për një plan për marrëveshjen e orët. Nuk është as punë jote, ti je ministri i drejtësisë. Dole dhe e lëshova një muhabet kot ashtu të thonë për ta la një ujë, me ujë për ta la për kryengrifjen e lindenit. Nuk është asaj detyrë jote. Okej. Asnjë ministër deri tash shqiptar që ka qenë edhe të Vlenit edhe se ka uruar për vështet tash filluan të gjithë. Ka kush merret? Zëvendës kryeministri i parë më atë duhet merret. Duhet merret Bilal Kasami dhe duhet merret kryetari i partisë. Okej. Dhe sot është bërë potere e madhe. BDI ka akuzuar Vlenin se po bën presion në prokurorinë themelore Republikën e Shkup, e cila ka ngritur këtë akuzë ndaj 8 persona për keqpërdorim të pozitës dhe autorizimit zyrtare. Në një rast që lidhet me prokurorimin e terminaleve video lotarie për lotarinë shtetërore, në cilën sipas aktë akuzës shoqërisë aksionare shkaktohet dëm prej 507 milion e 632.000 denar. Edhe pse prokuroria në njoftimin se nuk ka bërë publike emrat e të akuzuar nga përshkrimi i funksionit të tyre dhe të dhënat publike rezulton se bëhet fjalë për ish drejtorin e përgjithshëm të lotarisë Përparim Bajramin, ish zëvendës kryeministrin e parë Artan Grubin, ish sekretarin e përgjithshëm të qeverisë Mitoti Dimovskin, si ish kryetarin e bordit të Kyres Skënder Mehmetin dhe anëtarët Bojan Janë, Bashkim Avdion, Fatmir Ramadanovskin, si dhe Aleksandar Dimitrievski. Ka publikuar 4 news.mk. Pikërisht kjo përbërje e bordit të Kyres ishte bërë publike në tetor të vitit 2023. Hajde shohim. Pra, 6.244.000 euro gjatë milion të shqiptit për organizimin e lojëve të fatit lotarie shtetërore dhe lotarie Republikës Së Kazinos Austria, në këmbim të së lotaria shtetërore kishte fituar 51% të kapitalit themeltar. Hajde. Si akuzuar i ditë në njoftim përshkruhet Artan Grubi, i cili sipas prokurorisë kishte ndikim real në drejtimin e lotarisë shtetërore, kishte kryesuar seancën e qeverisë në cilësinë e kuvendit të aksionarëve të shoqërisë dhe kishte propozuar që pika e plotësuar të miratohej, ndërsa sipas prokurorisë ishte vetëdijshëm se një vendim i tillë nuk ishte në kompetencë të qeverisë si kuvendi i aksionarëve të shoqërisë. Informacioni pas është miratuar, ndërsa lotaria shtetërore ishin ngarkuar të fillonte aktivitetet për organizimin e pavarur të lojëve elektronike të fatit të realizonte prokurorin publik të terminaleve të vetë. Si thala me të gjë, i kam thënë, nëse ke keq përdorur besimin tim, do përgjigjesh. Hajde shoh. E tash dal nga dal për Eframi Tetovës. Tetova, Parajsa. Lulzon, sipas Bilal Kasami dhe Vlenit. Mirë. Unë do ndalem, ju dini se mbahem e mençur. Kam një dëshirim te telegrami.me kë Bilal Kasami nuk banon këtu, pjesa e parë. Tetovës po i ndryshon emrat e rrugëve për jo dhe logjika e historisë. Jeni me vëmendje, pastaj do e komentoj. 145 emra të rinj për rrugët e sheshet e Tetovës. Dhe na thuhet se pasqyron historinë, identitetin dhe realitetin e qytetit. Por pyetja thjesht është, cilën histori? Adnan Azizi, cilën histori ka Bilal Kasami? Ju jeni ditë të parët e Vlenit të Tetovë. Cilën? Sepse nëse në listë gjenë vend njerëzit që në ish sistemi Jugoslav shërbin në poste si përfaqësues të shqiptarëve, ndërsa për disa emra historie dhe literaturë vendosin në kontekste të debatueshme, atëherë që ata kanë të drejtë të pyesin. Kush janë ata që paguan me burg për ndjekje dhe sakrificë vetëm pse kërkuan të drejtë shqiptarë? E dini çfarë emra ka atje që kanë ngelur në për shkollat të mesme me qindra motra dhe djem vëllezër shqiptar viteve 68, 9, 70, 71, 72, 73, 74. Ku Universiteti i Prishtinës detyrohet, ma ka thënë këtë në një intervistë në Radio Visari, aso kohë veçmetash Indieri, Femi Agani. Një delegacion i tyre nga Universiteti i Prishtinës viteve 70 kanë ardhur deri në gjimnazin e Tetovës dhe i kanë pyetur profesorët, çfarë pse nuk vinë studentët shqiptar nga Maqedonia, posaçërisht nga Tetova ne mbajmë kritere. Leneve kritere. Ta zëmë për 30 nxënësve, 15 kanë kaluar klasën. 15 të tjerë kanë ngelur. Tash ata profesorë po gjenden në listë për emra qytetesh, që kanë shkarkuar dhe shkatruar rinin tetovar.
Plus, tulli farish drejtorësh, tulli farish shefësh, tulli farish ish në atë që quhet. Po ku di Albi Qamili se çka është? Ende buze pikon tëmër. Sepse nëse në nisë gjenvenje që ishin në sistemi Jugoslav, shërbim në postet si përfaqësues të qytetarëve, ndërsa për disa emra historie dhe literaturë i vendosin në kontekste të debatueshme, atëherë qytetarët kanë të drejtë të pyesin. Ku janë ata që paguan me burg për ndjekje dhe sakrificë vetëm se kërkonte drejta shqiptare? Ku janë emrat atyre që nuk kishin poste privilegje të zyra, po kishin qelin? Se Titova nuk e ka shkruar historinë vetëm ata që ulen nëpër karike institucionale. E kanë shkruar edhe ata që për shkak të bindjes të tyre u futën në burgje. Dhe këtu lind pyetja më interesante. Apo bëhet lista e emrave të rrugëve nga historia e Titovës, apo nga një listë politike e gatshme? Unë them nga një listë politike e gatshme. Beogradi i ka thojt ende në Maqedoni, përgjithsisht të një pjesë shqiptare. Dhe tash nëpërmes VMRO-s dhe Vlenit e bën listën. Sepse nëse VMRO do bënë ka listat e vjetra të LSDM-s, është mos e vërtet. Ndërsa tani vetëm po ndrojnë kopertinën, tabakët. Atëherë kjo nuk është rishkrimi i historisë o Bilal Kasami dhe Albi Qamili, është reciklim politik i historisë. Emrat Jugoslav nuk duhet të shkruan dhe mund të shkojnë në histori, por kujdes, bashkë me ta nuk duhet të hynë në rrugët e Titovës ata që historia shqiptare i ka mbajtur mend për kompromis, heshtja për shërbim dhe sistemi. Titova meriton rrugë me emrat e njerëzve që kanë bërë historinë, jo të atyre që thjesht kanë pasur një zyrë në të, sepse rruga nuk është vetëm tabelë, është kujtesë dhe kujtesa nuk duhet të falsifikohet me votë të Këshillit Kombëtar. Edhe një herë, rruga nuk është vetëm tabelë, është kujtesë dhe kujtesa nuk duhet të falsifikohet me votë të Këshillit Kombëtar. Dhe tash prapë unë mbahemi me çu. Ky shkrim nuk ka të bëjë as me bajin tim Kemal Shabanin, që ishte burgosur politik në vitin 1961 me urdhën të Rankovicit, pse kërkonte Shqipërinë etnike. Dhe as me Axhën Shaban Xheladini, legjendën e burgjeve shqiptare në Maqedoni. As pse nuk e pash emrin e gazetarit Muharrem Idrizi, i pari gazetar profesionist në RTP në Prishtinë nga Titova vitin 1970. Mos flasim për atë të Axhës Mehmet Gegës, Ngriun Kam, as me profesorët Enver Berisha dhe Beqir Berisha, as me personalitetet nga familja Lush, as me emrin e nënës Horin të familjes së ishte burgosur politik të vëllezërve të Zaim Beqirit, e shumë të tjerë. Turli fare emrash. Por, u befasova me inatet politike dhe me shpirtngurësinë dhe vrapën e shumë pasardhëve të disa prej tyre, me vend e pa vend t'i marrin meritet për të larë borxhin patriotik. Nuk na mbetet asgjë tjetër të presim unë, si Mesut Shabani, djali i Kemal Shabanit, të pres realizimin e Shqipërisë etnike dhe jam për Shqipërinë etnike, për cilën dhe bën publike. Pra, ndoshta në atë kohë do mbajnë emrat e diçka babai im, Shaban Xheladini, këta të tjerët që i përmenda. Ndërsa Bilal Kasami vazhdon ta bëj punën e tij nëpër Titovë. Vazhdon ta bëj. Vazhdon. Dhe mbi gjitha, as që më intereson se kush ka propozuar ato emra, por drejtohet se dikush ka dorë, ka gisht. Ka gisht. Dilni në përçetore, dilni Bilal Kasami, dilni me bënë burr një herë, dilni në shetorin e lagjës tonë. Dhe shkon njëherë te xhamia ku vllau i është imam. Atje në çarshit e brenda shtëpinë tënde. Shko. Nëse ne hepet mundësia ndonjëherë të vi në pushtet miqtë e mis, unë jo, nuk mbaj asnjëherë s'kam mbajtur asoj dilema. Ta mbash mend se rrugën tënde do bëj një kafsh. Që të mos kesh ti kat kalosh. Mbaj mend. Pra, edhe një herë. Shumë çka ishte në këtë për të larë thojza borxhin patriotik që se bën viteve përshën gjatë. Turli far profesorë që kanë ngelur nëpër gjimnaze në zonës, femra shqiptare që i lanë shkollat, flasin për viteve 60-70. Femia Gani në intervistë radiosare më ka thënë. Erdhi një delegacion duke mbajt ligjërata profesorëve dhe pastaj u zbut kriteri. Nuk mundet në start të kesh ti kvalitet kur në start kërkohet kvantiteti, pastaj prej kvantitetit del kvaliteti. Se mendoni se Universiteti Shtetëror i Shkupit Shënkrili Metodi ka qenë. Hyni tash lexoni se çfarë shkruan për në libra se si kanë doktoruar djali Savo Klimovski, Aleksandr Klimovski, si kanë doktoruar Frçkovski, shumë shka tjetër. Ka libër special të votuar nga Maqedonasi, se si janë bler tituj, se si verament Aleksandr Klimovski, djali i Savo Klimovski, doktoron te shoku babai të vet, që ai s'ka pas drejt ta mbaj doktoraturën, sepse ka qenë një land tjetër. Çfarë nuk ka? Çfarë? Më flasë për Universitetin Shtetëror të Titovës. Aty, prej ish rektorit
që është ende rektor, pra, pa marrë parasysh se gjithë kushtrimi, vullnet Ahmeti, krejt, shim bazis, pesu, krejt, çka thot ai bëhet. Dhe ndalem prapë te Bilal Kasami. Bilal Kasami thot se po e bëj rrugën Shipkovic-Prizren. Dhe te Shipkovicës këtyre ditëve më kanë pyetur se ne thotë, a vetë mbash shumë i ditshëm, pse nuk e nxjerr Bilali ta shkojmë këtë kaloj traseja. Dhe a dini çfarë më thanë? Nënën e kam të ndjerën nga Shipkovica, më thanë dallarët e mi dhe të zakët e mi. Sepse një pjesë e asaj rrugë duhet dikush të blejë, si shua bën këtyre që tash e ndron Bilali. Dhe për atë ja përkrah që e ndron trasen. Sepse këta të bëdis, kur mos hasëshin për shtet, shkon dhe i blin arat nga fukarat duke ditur plane. Njësoj si Naser Ziberi dhe PPD-ja dikur e tash Naser Ziberi mbahet shumë patriot. Ne kam pasur shok studime në Gjenerat Prishtinë, në grup. Nuk është vaj Naser. Kjo është këtë një Naser tjetër. Si që kam pasur edhe Dianën, ish prokurorin, ish avokatën e popullit të Kosovës, nga Shkupi. Ose unë këtë mbjemi së shferëci. Është një deputete me mbjemi në saj. Dhe, gazetare për në këtë Dianë. Dhe, atë që ishin nga Shkupi, të ishte full. Pra, nuk është ashtu si që të regohat njërës, shumë çka nuk dini, por nuk duhem ndërhym se krijon raporte tjera familjare ndërmjet njerëzve. Dhe, si u bon në të ardjali në Sërziberit, pyet në vleni, pyet në këtë ministrit, se në kone këti ministrit është dërzuar leja, pyet. Ose shkoni pyet në atë një sharin, si bëshin notarët dhe përmbaruesi, a i di më smiri. Dhe Bilal Kasami e mba fshëtsi rrugën, ande sepse ka oligarkët e vetë, atyre do të rrëvek nga do kaloj dhe ata do vlejnë vende. Por, bilgjitha, më thanë sot ish familjarët e nënës time, më thanë kështu, se është shumë çka e të lëvritur edhe në të sinori i fshatit Gajre, arrin deri diku edhe deri në Veshall. Pra edhe ne në Shqipërisë nuk e dim çka është në cilin sinor. Po, është toka ime, po bie në sinorin e Gajrës. Dhe ata jenë në plan urbanistik. E kështu me radhë. Shumë çka është e kalur dhe e prishur edhe në vetë Bilal Kasami. E mba fshetësi për oligarkët e vetë. Nxirre planin, edhe kaloj rruga. Nxirre. Dhe ja tash atë që unë thash dhe mbahen prapë. Një kashet e të tovë si pas Bilal Kasami që nuk banon këto pjesë e ditë. Kur qyteti me stafin udhëheqës burokratik rregullohet nga zyra dhe jo nga realiteti. Në seancën e 15 të Këshillit të Komunës së Tetovës këtyre ditëve janë votuar edhe 21 rrugë të reja si rrugë me një kaje, përveç 48 rrugëve që sipas informatave të sektorit privat tashmë janë shpallur të tilla. Pra 15. Në ato 15 bie edhe rruga ku unë banoj. Por pyetja që duhet, pra unë banoj në rrugën Borovulish pas gjimnazit. Njërë pas gjimnazit ajo. Ti ka do ambulanta, ka disa ish funksionar, vetëm unë jam i huaj. Por pyetja që duhet të bëj dikush aty ku ka qenë Radavisarja. Por pyetja që duhet të bëj dikush aty që marrin këto vendime është shumë e thjeshtë. A janë menduar këto ndryshime për qytetarët apo vetëm janë vizatuar nga zyrat me një hartë? Për qytetarët nuk është e rëndësishme se si quhet rruga. Humori është krijuar me rrugët, e dëgjuat pak më parë. Emrat e rrugëve po bëhen me emra nga personelet, shumica e tyre ish komunistë shqiptar, që rënjët i kanë deri në Beograd dhe Beogradi thotë rreshtimtarët e tyre, u kemi ende në mendime. Kemi në lista, nuk u kemi harruar. Edhe Bilal Kasami bën emërtimet që familjarët e tyre t'i lidh edhe për vota. Hasmi se i prishur është në kokë, thot një këngë me çiftelia. Është e rëndësishme që mund të hy në lagjen e tij, të shkon në shtëpi dhe dal prej saj pa bërë një rrethim për disa kilometra. Unë tash për të ardhur duhet bëj 1 kilometër gati rrugë. Edhe për të ardhur edhe për të shkuar. Pse? Sepse dikush do të krijojë vend parkingi tash. Njëra anë, garantoj, do a bëj fotografitë kur të filloj këtë realizohet dhe do shihni se në çdo vend që ka bërë Bilal Kasami rrugë një kafshë, ka njëra anë është krijuar vend parking. Se nuk kalon një kafshë, pra vetëm një vetur mund të kaloj. Është e rëndësishme pra që unë të hyj në lagjen time, të shkoj në shtëpi dhe të dal prej saj pa bërë një rrethim për disa kilometra. Këtë edhe me gjykatas, vendimin e gjykatas nuk mund të ma konfizoj, jo Bilal Kasami. Por ja Musa e ka shpatën në dorë dhe nëse një banor për të arritur në shtëpinë e vet detyrohet të dalë deri te rruga kryesore. Unë do të shkoj deri atje ku është Radio Fama, pastaj të kthej. Dhe të bëj një rrethim që i merr gati 10 minuta, vetëm
rruga pranë shtëpisë së tij është bërë një kafshë, atëherë duhet pyetur, ku është përmirësuar trafiku për atë qytetar? Edhe më absurde bëhet situata kur një rrugë, një kafshë fillon të ngushtohet edhe më shumë me parkime në njërin anë. Pra fillimisht qytetarët i merret mundësia për televizor në të dy drejtimet, ndërsa më pas hapësira mbetet për qarkullim zogërohet edhe më shumë. Kjo nuk është domosdoshmërisht zgjidhje trafikut, nëse nuk shoqërohet me studim serioz të qarkullimit, hapësira të mjaftueshme për parkim, sinjalistik të qartë dhe alternative reale për banorët mund të kthehet vetëm në zhvendosje të problemit e një rrugë në tjetër. Dhe qytetarët kanë të drejtë të pyesin, ku është studimi i trafikut? Ku janë konsultimet banor? Kush e ka analizuar se sa minuta shtesë dhe sa kilometra shtesë do të bëjë çdo ditë një banor vetëm për të hyrë apo dalë nga lagja dhe shtëpia e tij? Sepse qyteti nuk planifikohet vetëm me tabela, vendime dhe harta. Qyteti planifikohet duke parë se si jeton qytetari në terren në vetë ngjarje. Nëse qëllimi është disiplinimi i trafikut dhe rritja e sigurisë, kjo duhet të bëhet me masa që e bëjnë jetën e qytetarëve më të lehtë dhe rrugë më të sigurt. Jo duke i detyruar banorët të bëjnë rrethimet e panevojshme dhe pastaj duke u angushtruar edhe më shumë rrugën me parkim. Tetova ka nevojë për planifikim urban të menduar, jo për vendime që duken bukur në dokumente, por që në terren prodhojnë kaos, humbje kohe dhe nervozizëm. Në fund pyetja është e thjeshtë: apo bën rrugët një kafshë për të zgjidhur trafikun e Tetovës, apo po krijohet një sistem ku qytetari detyrohet të sillet drejt qytetit dhe pastaj të rrëshkohet dhe nëse nuk respekton një sistem që vetë komuna nuk e ka bërë të lehtë ta kuptojë dhe të përdorë. Ç'është komuna për t'ia lehtësuar jetën qytetarit, jo për t'ia ngarkuar. Tetova nuk ka nevojë për më shumë tabele një kafshë ku komuna po krijon falso vend parkimi. Në lagjen tonë ne kemi pasur deri te ishte fshonja Arbëria Design, aty deri te zipe një kafshë. Dini si u krijua? Për të them, krijohet një vend parking, një në anë zihet. Pra nuk pati debate në për lagjen tonë. Po pse gjithëtarët, po pse Bilal Kasami dhe Adnan Azizi dhe Albi Qamili, ne gjithëtarët duhet shkojmë për ditë komunë, shohim atje plakatat që nxitni ju, se çfarë përgatit Bilal Kasami. Pse nuk dilni të ngjitni në për lagje afishe dhe thoni se filan ditën se ne duhet vim për këtë, hajde ju në për qytet, me stafin burokratik që keni, dhe nuk lëvizin nga zyrat dhe mbahen të gjithditshëm, duke filluar nga kryearkitekti e deri te ai portieri. Personalisht e përshkruaj rrugën ku banoj Borovulish. Tetova ka nevojë për planifikim që fillon nga qytetari. Me vend që të merret me sanimin e grovave, Bilal, fillon nga atje, ka do të bësh një kafshë, fillon nga zipe dhe shoq se sa grope madhe në përlagje. Ku je? Ti thoshe çdo kund ku do të ketë një më lajmëroni. Ja, çe po të lajmëron? Në këtë lagje jemi qemi pasime. Merret me PR fenomeni Bilal Kasami. Kur mos ardhman pushtet. A për atë që më thanë të zakët dhe dallarët e mi nga Shkukovica se o bën oligarëve vetë që të blejnë, mbase ka dhe prapavi. Po kur mund kanë këta të BDI-s të blejnë gjithat pjesa dhe unë duva ndryshoj trasoj. Ndryshoj! A më të regohet ka të shkoj, se dhe njerës tjerë tash duan të kenë dhe një placë apo dhe një shtëpi rreth rrugës kryesore. Okej. Kështë okej, këtu unë ju përshëndes, dëgjojmë nesër mbrëma. Pra ishte në podcastin Mesut Shabani me Mesut Shabani.